Situata apo debatet e fundit në shtëpinë e Big Brother i Kosova duket si janë bërë të mërzitshme për lindën, e cila po mendon të lërë përgjysëm lojën, por një tjetër arsye që e çon drejt këtij vendimi është edhe vajza e saj, e cila thot se i ka premtuar se do të kthehet shpejt tek ajo. Këtë bisedë ju e ka bërë gjatë ditës së sotme me banorën tjetër Santiana Malokun, e cila e ka këshilluar që ti mendoj edhe një herë gjërat mirë para se të marr një vendim. Po më sillet si ide, nuk kam vendosur asgjë, por e kam si mendim. E kam për vajzën, nuk dua ta lë si i bie që po dorzuna me sfidat e vetes, se nuk jam rrezuar kurrë përpara asnjë sfide. Nuk po dua t'ja lejoj vetes këtë mendim se është mendim negativ, por po e kam të vështirë sepse më kam mbetur pengë se i kam thënë që do kthehem shpejt. Është një shtrë e parë që ja kam thënë. Ende nuk e kam vendosur sepse nuk dua të marr vendime të nxituara, tha Linda. Nuk dihet nëse artistja po merr këtë vendim bazuar në përplasjet e vazhdueshme që ka me disa nga banorët e Big Brother VIP Kosova, ku duhet të themi se nuk ka qenë të pakta dhe të qeta. Sherri mes Lindës dhe Blerus ka bërë bujtë madhe duke u komentuar jo vetëm brenda shtëpisë nga banorët, por edhe jashtë nga mediat. Deklaratat e një pasnjëshme të Lindës që është ngacmuar nga djemt e showbizit, duke përfshirë këtu artista Beqera apo dhe të martuar, ku një nga emrat që përmendi ishte Delitri Vula. Tekse opinionistja Big Brother VIP Kosova Anita Haradinaj gjatë pramit i sugjeroi që të mos përmendë emra nga jashtë. Linda e hodhi poshtë duke u shprehur se nuk e ka thënë kurrë diçka të tillë dhe që nuk është as pak e vërtetë.